Kryetar, jena në zemër qytetit të Gërmia. Po flasim për një tjetër projekt që ka emrin Deep Space. A më në shumë kauzu, qka është Deep Space? Non-stop po vjen me diçka tre. Qka është Deep Space? Deep Space është teknologjia ma e re në aspektin e immersive technology, do më thonë kur ta jep një hapsin, të ndërlidh ashtu muzikën për shembull me art, ose nëse i vënon ato syzat me augmented reality, e kijat në ndjenjen që je mrena kësaj hapsinës. Edhe Deep Space e ka një mundësi fantastike tash që po ja prezantojmë fëmijëve tonë nëpër shkolla me ardh këtu edhe me mësu për shembull për planete, për insekte, për trupin e njeriut, ashtu për organet në aspektin detal. Po për te aspektit edukativ është edhe një mjet i mirë për shembull për artistët tonë me eksperimentu këtu me muzikë, me aspekte artistike. Qysh transformohet për shembull tingulli i zonit të pianos në aspekt vizual. Edhe tash kjo ndërlishmëria e zonit me aspektin vizual është e prezantuar në këtë hapsin ku ti e eksperiencon me multisensory experience, pra me gjitha ndjenjat, me ndjenjat tua të trupit. Do të thonë është një nivel tjetër i eksperiencës të hapsinës ose të artit, pra është një element shtesë deri çka kemi bërë deri tash si kur shoqëri, edhe kjo ja mundson për nënën e parë nxënësave për me ju dok më interesante dhe me u ndërlidh më mirë, në anën tjetër artistëve për me kriju gjana të reja, pastaj edhe shkencëtarëve. Edhe shkencëtarët për shembull munden këtu me analizu gjanat mënyrë më detale, me kuptu elementet mënyrë më detale në aspektin e po them edhe botanikës, të insektologjisë, të planeteve e të gjanave të ndryshme. Tregom kur hina mrena? Se one për që është u punu, senet kanë ardhë. Kjo do t'jetë, ka qenë dashur me konë e gatshme me 10 shtator, po si çdo gjë këtu që shtyhet ka pak, tash pas 2 javë do t'jetë e gatshme, pra deri ka fundi, gjysa ose fundi nëntorit, këto do ta kemi të gatshme për të gjithë qytetarët e kryeqytetit. Ta më në mandatin e dytë. Mandatin e dytë? Ja, ju mirë pres, me eksperiencu këtë hapsin. Kryetar, jena te ish fabrika e tullave, një fabrika gjë interesante, po që tani u met pa u bukur gjë. Na kujtohet kur ardh manifesta, komuna ka hije dhe ka punu në këtë hapsir, e ka largu azbestin. Ka zona çka po ndodh me krejt këtë hapsir që është për një më shumë e mirë. Jo veç që kemi largu azbestin këtu në disa pjesë, tash do ta largojmë të gjithën, po e kemi largu, ka pas bërllog, kështu një 1 metër bërllog në për gjithë hapsinën, 3.3 hektar faktikisht këtu, kanë qenë të mbushur me bërllog. I kemi largu krejt këto, edhe kemi bërë projektin tash për qendrën për teknologji dhe për art, Art Tech Center, qendra për art dhe teknologji, ku me këtë projekt edhe tash para 1 jave, morëm çmimin për arkitekturë ambientale prej një ndër çmimeve më prestigjioze në botë, Holcim Foundation. Kështu që jemi super të kënaqur që edhe një herë po e qesim Prishtinën në media botërore, në lajme botërore për të mirë. E po e shihni këtu që këto hapësina tash po transformohen në zona për art e kulturë e teknologji, ku edhe kemi me pas për shembull si Sunny Hill Foundation që po don me qenë këtu, Rita Ora po ashtu ka tregu interes me qenë këtu, Ram Lahaj pra në aspektin e sferës të pop art orchestra, po edhe Boneveti, edhe ICK pra në aspektin e teknologjisë, gjitha këto këta pjesëtarë, këta superstars të artit e të teknologjisë kanë tregu interes për me qenë pjesë e kësaj. Një gjë tjetër është që në vitin 2024, pra vitin e kaluar, në janar e patëm organizu konferencën për investitor, edhe kemi prezantu këtë si projekt për me bo një bashkëinvestim me sektorin privat,
për me kriju përveç artit edhe teknologjisë edhe aspektin e gastronomisë, pra me një ekosistem të tonë, edhe vetëm se kemi interes nga sektori privat për me investu këtu rreth 30 milion që me shty këtë projekt për para. Ne kemi fillu me investimet tona vetanake të kryeqytetit, pra edhe me projekt, edhe këtu e shini që kemi hek azbestin për këtyne pjesëve dhe tash po vazhdojmë me bo projektin e parë së bashku me MIT, Massachusetts Institute of Technology, ku kemi me pas këtu edhe robotin i cili ndërton prej materialeve ndërtimore që thehen edhe bëhen si miell, si produkt me cilave masanej krijon tulla të reja, pra prej një tulltore që ka qenë në sistemit të këtyne hershit në një pjesë këtu eksperimentale, inovative të teknologjive më të reja në botë, ku krijojmë produkte si tulla, po ashtu tridimensional, varësisht prej dizajneve që kostoja atyre ka me qenë njëjtë sikur me prodhu tulla normal, mirë po tash po përdorim me materiale të riciklume. Pra, kjo është ajo inovacioni edhe aspekti interesant që tulltoria po shndrohet në një zonë të artit të teknologjisë për rinin tonë. Për rinin tonë, për të ardhmen e këtij qyteti. Derisa të bëhet kjo shëndrim, hapësiren, a munden me shfrytzu artistat, a munden me shfrytzu qytetarët me leje të komunës normalisht? Po, na kemi pas e din që kemi organizu këtu Manifesta Bienale, ka qenë eventi më i madh në Evropë i artit dhe arkitekturës, ku kemi pas një event fenomenal, po ashtu kemi pas ekspozita të ndryshme prej artistëve ndërkombëtar dhe vendor në pjesë të ndryshme të këtyne hapësinave. Kështu që po, kjo është e hapun për me u shfrytzu edhe prej artistëve të ndryshëm, për shembull kemi pas kërkesa për me xhiru edhe spote të ndryshme për këngëtar të ndryshëm, kështu që absolutisht në gjatë procesit të transformimit, gjithsesi që artistët janë të mirëseardhur të bashkëpunojnë me kryeqytetin për me shty proceset e artit përpara. Shumë fort. Kryetar, kena me folë për bunkerat. Bunkerat e Ulpianës e dim që janë kom për strehem, e dim që janë kom për luft, edhe tashti, unë vetë kom pas një intervistë me drejtoreshën për kulturë në komunën e Prishtinës, janë shëndru. Apo na kallëzon më shumë për bunkerat e Ulpianës? Po, si proces i transformimit të kryeqytetit, ne jemi fokusu shumë në arte dhe kulturë, edhe tash kemi ripërtri apo kemi rishfrytzu hapësina të ndryshme në pjesë të ndryshme të kryeqytetit, dhe njëna prej tyne është po ashtu edhe bunkerat në Ulpian, bunkerat të cilat kanë qenë të dizajnume për raste të luftës, e tash i kemi shëndru në një hapësinë ku në paqe krijojmë art dhe i mundsojmë artistëve tonë të kryeqytetit për me qenë aty pjesë e krijimit të veprimtarive të tyra artistike, si për shembull në pikturë apo skulpturë apo fotografi apo film, performance, fashion design, pra dizajn të modës, dhe spektrat të ndryshëm të artit, ku në anën tjetër pastaj munden me i ekspozu ato të cilat edhe i kanë kriju këta artistët. Ka edhe rezidencë, edhe hapësirë për ekspozit. Gjysma është rezidencë, gjysma tjetër është për ekspozit. Ne kemi 3 zona rezidenciale, ku 3 hapësina për artist rezident, po ashtu kemi në anën tjetër 3 hapësina tjera për ekspozimin e asaj që kanë kriju rezidentët. Ideja është që çdo muaj, për shembull, me pas nga 3 artist rezident, edhe me pa që ka po krijojnë për brenda muajit, në muajin tjetër ekspozojnë, pastaj vinë artistët rezident tjerë që po ashtu vazhdojnë të ekspozojnë, edhe në këtë mënyrë me ju mundësu artistëve tanë të kryeqytetit me ngrit lart, pra edhe me ekspozu edhe të kuratorë të ndryshëm vendor dhe botror, për me vazhdu me ngrit në nivelin sa më të lartë edhe artin e kulturën e kryeqytetit edhe të artistëve tanë. Tash ka po du me të pyet te kjo pjesa këtu, a bëhet edhe involvimi i banorëve, sepse e dim që ata bunkera kanë pas më shfrytzu prej banorëve të Ulpianës, po a bëhet involvimi në këto hapësira edhe i banorëve, për shembull nëse banorët dojnë me bëj organizime të ndryshme, nëse banorët e lagjës dojnë me bëj një organizim, një festë, një aheng, me shfrytzu hapësirën aty me një leje prej komunës. Normal, këto janë pjesë të komunitetit, pjesë të shoqërisë, edhe ata gjithsesi munden me paraqit kërkesën edhe me përdor këtë hapësinë.
Po ashtu edhe në raste nevoje që po thojmë pahiri, në raste lufte, ato prap munden me u shfrytzu si bunkera. Mirë po tash nuk janë ashtu të lanën anash vetëm si bunkeri thatë, po është bunker funksional. Domethënë ku mujnë me kriju artistët tanë, në anën tjetër mujnë edhe me ekspozu, po gjithmonë në ndërlidhshmëri me komunitetin. Për shembull, nëse komuniteti, ata banorët rezident kanë nevoja, dojnë me shfrytzu hapësinat, absolutisht që munden. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.